Ndërkohë, kemi të ftuarin për 8 marsin, ku shumë kush do të shkonte mendja ndoshta të merrte një grua, një zonjë, të njohur se panjohur. Në fakt, ne kemi thirrur një zotëri. Është një prej emrave më të njohur të sportit, Sotir Qirjaqi. I dashur, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dhe mirë se na erdhe, sistemo me qetësi, si shpindate. Një minutë, rregulloj çik çon këtë. Aha, avash, rregullojmë. Dhe pikërisht për ditën e sotme, për festën e gruas dhe jo më kot. Pasim vol lëm shtraf. Një prej emrave më të njohur pra të sportit zotit Sotir Qirjaqi, i cili njihet ndryshe si Maradona Umaku, pjesëmarrës në sa maratona. Mund të ulni dashur, mirë se na erdhe. Ulu, mirë se në erdhe. Respekte. Gjithashtu. Krenësi shumë e madhe, që në erdhe i dashur. Mirë ke qenë? Mirë. Shiko, jetë është interesante, s'pari jërë, në një ditë me diell, që përfaqëson shpresën e njerëzve për një ditë më të bukur, për jetë më të bukur, uroj të gjithë gratë në Shqipëri, gëzuar, me gëzimin individual, me gëzimin personal, dhe kur themi gëzimi nuk do të thotë që të ashe të pi shumë, po të qosh mesazhe dashurie, ato fjalë që ka thënë dhe e famshmja një nga gratë më të bukura në botë, Lady Diana, e cila thotë që në botë mungojnë shumë gjëra, po gjë më rëndësishme që mungon është respekti dhe dashuria për gratë. Nga që flet në këtë mënyrë, prandaj menduam ditë përpara të stonim. Faleminderit, dhe unë ju dua shumë. Dhe të respektoj shumë për atë model që ti me dashjen tënde ose pa dashjen tënde i jep të njerëzve. Një person që ju keni humbur gruan tuaj para 3 viteve? Po. Dhe pyetja e parë, domethënë që ne menduam a priori, ore ky njerëz si e gjen forcën? Në fakt ajo që un e quaj një përkim ose një koincidencë njerëzore që na mban Zoti lart. Në këtë rrugë që po kalojmë sot, kam kaluar para 62 vjetëve që kam luajtur futboll në këtë stadium. Në këtë rrugë kemi kaluar momente shumë të bukura të jetës të njerëzve, dhe sot unë thritëm në një televizion spektakolar me i qonë që unë e du fort, Aldo. Jo, lemë që bëjnë to. E qartë. E djali i brezit të babës dhe nonës që janë miq me mu. Edhe këtu po kalojmë, tash do flasim, unë dal, nuk dal duke e bërë demonstracione për çështjet që nuk no comment. Jo. Unë kam ardhur për t'i çu një mesazh në këtë studio kaq spektakolare, edhe po më duket vetë si Papa Romës këtu më. E tamam. Edhe më t'i jap një mesazh të gjithë. Po them gra, po them femnave në botë, edhe në Shqipëri, të cilat për hir të vërtetës tek tuk në një mund të ketë një mendje të keqe, por shumica kanë një mendje të mirë për familjen, për fëmijët. Janë të prirura për të shërbyer. Mirë, po kjo nuk është çështja ime. Ta mbajnë përgjegjësinë ata njerëz që nuk respektojnë gratë. Ose të tjerë, përpara se të hapësh mesazh, të të pyes: grua apo shoqja? Kjo është një pyetje shumë interesante. Ne jemi të fundit e kësaj historie martësore, ka edhe të tjerë përpara nesh. Pa diskutim. Edhe po jap disa shembuj klasik, është janë njerëz të shquar të letërsisë botërore dhe shkencëtar të mëdhej. Çuditërisht në një postim pas të famshëm Charlie Chaplinin me bashkëshorten e vet. Me një prej bashkëshorteve, se ai natyrisht pa një. I ka shkarin që këmbë xhiksi shumë ti. Po nuk është vetëm ai, ka edhe të tjerë në Shqipëri si ai. Bëj shaka. Ai Charlie Chaplini, një aktor i madh, dashuroi një vajzë të re dhe me atë bëri 8 fëmijë. Po. Edhe këtë që unë mendoj që gruaja nuk është produksion për të pasqyruar negativitetet e mqeftat të njerëzve, të meshkujve, por është një kontratë marrëveshje për të kaluar një jetë me respekt dhe dashuri, edhe do shumë kujdes, është hartë në vete, familje është hartë në vete, familje
edhe se shumë tjerë, po unë flasë për vetën time, që unë një, tre javë s'kam pas kontakt farë me ta, e ka qenë sanatorium. Edhe unë e lashë Zotin në dorë, Zoti nuk e mbajti para se që s'ka nevojë ta themi sot. Trishtimi dhe njerëzit më thonë mujtë ti e mërzit, unë se mërzit, unë jam fatalite. Atere, tashti jam regeneruar, e kujtoj, sot është një përkim i jashtëzakonshëm. Është 37 muajshi i largimit të bashkëshortes time, 8 mars, 8 shkur, po e kam të postuar, unë i dedikoj e saj respekt, sepse gjithmonë të thashi, nuk është qështja këtu për të qenë, për të bërë losh. Jo, më jo, nuk është problemi atje. Tu çështja është po ju bëj një pyetje, më gjeni ju njerëz më të mirë se nëna dhe se gruaja? Janë dy produksione të shoqërisë botërore. Pa ta, shoqëria botërore do të ishte marrë fund. I dashur, le të ndaj me njerëzit, ca momente të bukura me bashkëshorten. Po. Ça të kujtohet? Është shumë interesante. Edhe me thonë drejtë, kjo nga dalësi makine, kjo djeli ngrot në këtë ambient, më duke së kur jemi në sera këtu mrena, por ne jemi domote që pijhemi vetë, s'kemi nevojë për sera. Pra, cilët e momente më të bukra? Momente më të bukra, është njofja, edhe... Njofja si? Njofja është i stili vjetër... A ka mundësi minut? Pas, ka mundësi minut. Seriozisht ke? Po. Ama, i jetër për para? Jo, ishë në autobus. Aha, a ka mundësi minut? Në autobus vi bërt, videve 81. Aha. Para skanzi, aha. E the, a ka mundësi minut? E kaq. Pastaj çdo gjë rëshiti ashtu vet. E gjithë bota është dashuri. E gjithë bota është të gjithë do të kenë parasysh njerëzit që më dëgjojnë, që më shikojnë. Unë nuk jam një njerëz spontan. Jam personazh i viteve 60, 65, 70. Jemi qonët e Brodojet, sa për djeni. E qartë. Kemi shumë e more të bukur. Ajo ka qënë gjithë shka jotja? Duke qenë personazh i vitit 90, ju e dini shumë mirë.
duke qenë njëri i urtë, shoh punën time, nuk kam oscilacionin tru për të paq. Është kënaqësi. Gjithashtu. Aldo, jam shumë i kënaqur që u takova me ju. Faleminderit.